Ja si ti largoni milingonat nga shtëpia duke përdorur këtë bim të zakonshme. Mos harroni të bëni like dhe subscribe Gota News Albania. Tek ne do të ndiqni lajme, kuriozitete dhe produksione unike shqip. Milingonat janë një problem mjaft i zakonshëm në shtëpitë shqiptare, veçanërisht gjatë muajve të verës kur rriten temperaturat. Për një përdoruese e rrjeteve sociale ka shpërndarë një truk të thjesht se si të mbani larg milingonat. Sipas It Hinch, mjafton që një vazo në shtëpi të mbillin energjik dhe aroma e saj pengon milingonat që të rrinë në ambientin tuaj. Të shumtë ishin ata që komentuan se kjo është mënyra më praktike për të parandaluar milingonat, paqen nevoja të shpenzoni në kimikate me erë të rëndë dhe që u zbehet efekti shumë shpejt. Falenderojmë për mbështetjen Money Music Entertainment, kompania audiofilmike më profesionale në vend, dhe okazion.com.al, faqja e njoftimeve më e madhe në rajon.